Unë jam Robert Isini, jetoj që 26 vjet këtu në Kosovë. Jetojna me veshtirë, me kanaçe, me shishe, i mjellum, i shesum, i bojna një faridare. Kam 10 vite që punoj me kanaçe, me shishe, i mjellum, i shesum, i bojna një faridare për familjen. Ka njerë po ka njerë s'po ka, e vështirë shumë vallaj. Me 2-3 euro i nxjerrim, dikush po na animon, po na jep ndaj shishe, ndaj sene. Dimrin e kena vallaj vështirë, edhe tu mjell drasa këta, me shporen nxeum, veç në për kontejnera, tu mjell kanaçe, shishe, plastika. Unity Reporters Albania udhtoi në Kosovë për të dokumentuar jetesën e komunitetit Pakic. Këtu jemi te lagjet e komuniteteve të në Fush Kosovë. Këtu jetojnë dikun, janë 2 lagje ku janë të banuar me komunitetin egjiptian dhe aty Ashkali dhe disa familje rome. Janë dikun rreth 1000 shtëpi, dikun për mbi 5000 banor. Dhe tash jemi këtu në lagjet e tyre ku punojmë në vazhdimsi, punojmë për të ndryshuar jetën e këtyre komuniteteve dhe për të pas një jetë më të mirë në të gjitha aspektet. Rinia në këtë komunitet është duke u zhvilluar. Sot ata numërojmë qindra të diplomuar në universitete dhe kërkojnë që kjo shifër të vazhdojë të rritet ende më shumë, pasi në këtë mënyrë komuniteti do të integrohet. Problemi kryesor në këto lagje është arsimimi, ku duke pa që në vitin 2023 ka ende problematika që fëmijat e regjstrojnë klasën e parë dhe të vijojnë shkollimin e rregullt, ku ne si tri synojmë që të ardhmen të punojmë ma shumë në këtë aspekt që trit edhe përgjithësi komunitetet të vazhdojnë shkollimin. Kam hapur këtë biznisin që të punoj dhe të vrepoj me fëmijët e mi për një jetë më të mirë. Komuniteti ka pak punë më të liga, më të vështira, dhe kështu që unë kom menu me hap biznesin dhe mi avletu pak edhe fëmijëve të mi edhe banorëve këtu në lagje. Banorët edhe pse mundohen të mbijetojnë hasën më shumë vështirësi financiare dhe diskriminim në Kosovë. Ata shpeshherë tregojnë që nuk mund të gjejnë një punë formale pas diskriminohet në bazë të ngjyrës së lëkurës. Dhe puna e tyre e përditshme lidhet me mbledhjen e mbetem të riciklueshme, tregtia e rrobave të përdorura dhe punë krau kur mundet të gjejnë. Kena kushtet e vështira, valla, kushtet e vështira. Pse kur shkojnë nana i kun me lyp punë, nuk na dojnë neve halki. Nuk na dojnë për na folin gjoni punë që tërkon. E burri së më punon kërkon, unë s'punoj kërkon, burën e kom smut me një veshk, aje ka ek një veshk, operacion. Djali pak po punon qështu në për qita shokt, po punon, ka 15 euro, një social po e marë, po 60 euro, shka me marë me një social. Shumë kushtet të kena vështirë, shumë. Partia Liberale Egjiptiane në Kosovë është e pranishme në jetën e banorëve çdo ditë duke ndihmuar me shërbime si në komunë, por edhe në terren duke ndihmuar banorët me pak ushqimor dhe me ndihma të tjera. Gjatë kohës që gazetarët ishin në Prishtinë, ata u bën dëshmitar të një ngjarje të rëndësishme për komunitetin e Fushë Kosovë, ku vendi komunal miratoi ndërtimin e një fushë sportive, e cila është kërkuar prej më shumë se 20 vitesh nga komuniteti. I nderuar i kryesues, i nderuar nën kryetar, të nderuar kolege, unë sa të kam marrë këtu me një kërkesë të komunitetit, e cila është kërkesë e ka moqme, po për shkak që ata kanë kërku që pothuajse që 20 vite që të kenë një fushë futbollit të komunitetet tona, mirë po për shkak që u kanë mungesë e tokës, do me thonë pronë komunale, atëherë nuk kemi mujtë deri tash që të arrijmë edhe të bëjmë atë fushë. Andaj unë kërkoj tash që paraprakisht të bartën 100.000 euro. Drejtori sigurisht që e din mënyrën edhe formën se ku të mirën, edhe procedon për blerjen e tokës për ndërtimin e fushës.
Në fushë Kosovë konsiderohet si një nga komunitetet që ka më shumë popullsi, rreth 5000 banor. Komuniteti egjiptian rom dhe Ashkali për vitesh gjendet diskriminuar për shkak të etnisë, pozicionit në shoqëri dhe gjendja ekonomike. Diskriminimi i tyre vjen që prej kohës së para luftës me Serbinë dhe pas luftës duket që është shtuar më shumë. Ne jem në atë shekullin kur zezak në Amerikë, na tash kemi arrit. Sikur në 68-ën, në 7-ën më kujtohet më doket, zezak nuk kanë pas drejt me hyrë në autobus në derën e parë, po kanë shku në derën e mramë. Jo se në shkollë, fëmija aty në kur kanë shkuar, nuk i kanë lënë më ullë në bankat e para. Kem diskriminim ne. Amon diskriminimi jonë, si me thonë, është nërsi, është një vend që gjithë kush menon që nuk po duket. Ata mendojnë, na e përjetojnë. Ngjyra e zezë në Kosovë nuk është të mirë se ardhën, nuk është të mirë e pritun në Kosovë. Situata politike në Kosovë është rregulluar ndjeshëm, duke rezervuar vende në komuna dhe në parlament për anëtarët e pakicave etnike në Kosovë ku bëjnë pjesë egjiptianët, romët dhe ashkalinjt. Jam përfaqësues i komunitetit egjiptian edhe njëherët jam zëvendës kryesues në Asamblenë Komunale, që e bie nën kryetar i Asamblesë Komunale këtu në fushë Kosovë. Mundona në vazhdimësi që të punoj për këtë komunitet, për ta ndryshuar jetën e këtij komuniteti, sepse dihet që është një komunitet jo fort i mirë, domethënë në sfera të ndryshme, jetesa, po edhe shumë tjera ku ka vështirësi në shumë segmente. Edhe mundona që në vazhdimësi që të punoj, të kontriboj, edhe në bashkëpunim me Kuvendin Komunal këtu në fushë Kosovë, mirë po bashkëpunim edhe me organizata të ndryshme, në mënyra të ndryshme për të ndryshuar gjendjen e komuniteteve në përgjithësi. Por në rajonin tonë, Kosova, Mali, Zi dhe Maqedonia, kanë vende të rezervuara për minoritetet dhe kjo risi ka dëshmuar se komuniteti është më i mbrojtur dhe ka më shumë vëmendje. Në rastin tonë, Kosova dëshmon se ndryshimi nis nga Këshilli Bashkiak. Edhe komuniteti më ka votu për ata që unë të ngris çështjet, problematikat e këtij komuniteti në Asamblenë Komunale, ku për çdo nevojë që na kemi, për çdo nevojë që ka lagja për përmirësimin e lagjës, asfaltim, kanalizim, ndriçim, ndërtim të shtëpive apo renovim të shtëpive apo komplet gjendja e komunitetit në arsimim në shëndetësi, unë ngris nëpërmes Asamblesë Komunale, ku jam zëri i fuqishëm i tyre, të mbroj interesat e tyre dhe më pastaj mirën vendime, mirën propozohen buxhete nëpër drejtori të ndryshme, edhe i realizojmë domethënë në aktivitete të komuniteteve. Kosova tashmë ka një ministër që vjen nga komuniteti egjiptian që përfaqëson ministrinë e administrimit të pushtetit lokal për 2 vitesh dhe kjo është një arritje për komunitetin egjiptian sepse do të ketë më shumë mbështetje për këtë komunitet. Por gjatë vizitës tonë në komunitet dëshmuam se situata e tyre nuk ka ndryshuar dhe ata nuk kanë asnjë mbështetje nga kjo ministri. Aktualisht në kohën që po flasim, jemi në një situatë e cila është një lloj tranzicioni në kuptimin negativ, me shumë perspektiv, gradualisht po fillon të rënohet për faktin që kemi një përfaqësim i cili nuk është këmbgulës, nuk është i qëndrueshëm, është servel i pakuptueshëm ndaj pushtetarëve dhe normalisht ka ngecje në shumë procese të cilat kanë qenë të ndërtuara. Prej pozitës prej cilës jemi si parti opozitare jashtë institucioneve, po mundohemi që përmes formave tona të opozitarizmit, po mundohemi që të shtyjmë institucionet që të merren gradualisht me punët dhe mos të ndërpriten projekte të cilat kanë qenë në zhvillim e sipër. Edhe pse diskriminimi është goxha i përhapur si fenomen në këtë vend, ka njerëz aktivistë që luftojnë çdo ditë për të ulur diskriminimin dhe efektet e saj në komunitet, duke mbështetur që ata të integrohen në shoqëri përmes edukimit, punësimit, ndihma konkrete në komunitet dhe zëri e tyre mos të harrohet në politikë.